Edhe sot, dëgjuam nga opozita atë çka jemi mësuar të dëgjojmë çdo ditë. Ankohem se shteti po funksionon, ankohem pse ligji po zbatohet, ankohem se i nuk është duke kryer një detyrë që në fakt duhet të ishte kryer prej vitesh nga Bashkia e Tiranës, që drejtohet nga vetëm kryetari i bashkisë. Por jo vetëm që Bashkia e Lulzim Bashës nuk ka lëvizur as majën e gishtit për të shlipruar hapësirat publike nga ndërtimet pa leje, por pikërisht, qeveria e Sali Berishës ka qenë ajo që ndërtimet pa leje i ka legalizuar. Jam pikërisht këta të dy, Saliu dhe Luli, përgjegjësit e zaptimit të hapësirave publike. Dhe sot të dy këta zotrin duhet të kërkonin falje dhe të mbanin përgjegjësi për dëmin që i kanë shkaktuar qytetarëve dhe qyteteve, jo të mbajnë anën e shkelësve të ligjit dhe zaptuese të hapësirave publike, sikundër po bëjnë prej javësh. Ju faleminderit.